Shkruaj për ty nga Fatmir Gjata. Të vizatoj lëkurë të ndezur, të vizatoj buzët me gisht, të vizatoj vetu të ngritur, syt e mëdhenj, edhe të trisht, të shkruaj vargje, pambarim, bigjoks, të hënd e të gufuar, me fjalë të shkrirë, si kur mbi qelq, vetë Zot i madh pa të shkruar, e të kundroj kur lozonjare luan me flok të shpupurisur, sa që haroj që të kisha thënë, sa që haroj ku isha nisur. E rifiloj prap nga e para, të lozë me frym të gojës tënde, shkruaj mbi buzët plot me mish, një poezi që kam ndërmendje.